Përshëndetje dashur shikues. Sonte në emisionin Integrimi e kemi të ftuar një qytetar të fshatit Pemisht të Skënderajit, që punon dhe jeton në Lind Shopping të Suedisë. Studente e Universitetit të Prishtinës, Fakulteti Zetaro-Metalurgjik, Drejtimi Gjeologji. Ajo punoj profesoresh në të matematikës në gjimnazin e Hamz Jashari, atëherë quaj Ramiz Sadiku. Profesoresh e matematikës në shkollën teknike Anton Qeta, në Skënderaj. Lufta e gjeti si gjeologe e punësuar në fakultetin Zetaro-Metalurgjik në Mitrovicë, si asistente e profesorit të ndjerë Jakup Nushi. Pas ardhjes në Suedi, ajo patë arsyeshme që t'i futet edhe njëherë fakultetit për pak kohë. Ajo u fut kursëve të ndryshme dhe realizoi e përfundoi fakultetin e edukimit në Universitetin e Linköpingut. Drejtimi, edukimi dhe arsimi i fëmijëve në moshat e ulta. Shikues të dashur, me ne është këshilltarja në zhvillimin e shumëgjësisë, zonja Zyrafete Loshaj. Përshëndetje, Zyrafete. Përshëndetje, Bashkim. Përshëndetje shikuesve të televizionit tuaj. Përshëndetje gjithë shqiptarëve në Suedi dhe shqiptarëve gjithandej. Faleminderit. Si jeni, Zyrafete? Si është situata e COVID-19 andej? Situata me COVID këtu në Lind Shopping, në aspekt lokal, e them që ne nuk e vrejmi shumë, për shkak se punojmë, puna nuk është ndërprit, do të thotë na jemi gjithsej 4 antarë në familje, 3 dy vajzat e mija dhe shoku, do të t'jem edhe une gjithsej 4. Na une dhe shoku edhe vajza e madhe punojmë, kurse vajza e vogël shkon në shkollë, do të thotë është e kemi një jetë dinamike edhe pse jemi në kohën e kësaj pandemie. Mirë po, me gjitha të, ne ju përmbahemi rekomandimeve nga agjensioni shtetror, nga agjensioni shëndetit publik, një brend që e kemi gjatë kësaj kohë është për njerëzit që janë me moshat të mëdha, do të thotë me moshat e shtyra, e në mesin e tyre janë edhe prind të mi, të cilët janë 90 vjetë dhe 85 vjetë, dhe ata kanë bërë vetë izolimin këtu në Suedi. Për momentin janë mirë, kanë qenë mirë gjatë gjithë kohës, edhe po shpresojmë që do t'ja dalin kësaj situate. E vetë një gjë që e vrejë të kësaj pandemie është se i kemi anullu disa udhime që i kemi pas në Kosovë, e kemi nisë një projekt për leximin e librit në Kosovë, në bashkëpunim me një grup të rinjësh këtu në Suedi, dhe në bashkëpunim me ambasadën e Suedisë në Kosovë, do të thotë kemi pas për të udhëtuar në Kosovë disa herë në këtë pranverë, kështu që ato udhëtime nuk janë realizuar. Po shpresoj që në të ardhmen do të realizohen edhe ato. Gjithashtu shpresoj më shumë. Pyetja që do të bëja është kur erdhët në Suedi dhe cilat ishin arsyet e ardhjes tuaj këtu, Zyrafete? Unë jam shkolluar në Kosovë edhe nuk kam menduar kur që dal jashtë nga Kosova. Mirë po erdi lufta dhe na përplasi në vendet ndryshme, pa menduar se ku po shkoj, rastisht erdha në Suedi. Këtu me 29 prill vitit 1999. Ishte një rrugëtim jo vetëm i mundimshëm, po edhe i dhimshëm, sepse e kishë la një jetë të tërë atje, plus u shpërndamë ne si familje edhe nuk dishim ku janë tjirë të antartë familjes. Kështu që pas një kohë u bashkum edhe vazhdum jetën këto. Cili ishte e qyteti dhe punë e pare juaj në Suedi, Zyrafete? Në vitin me 29 prill
të 1999 erdhëm në qytetin e Hultsfredit, një qytet në Suedi këtu. Edhe aty filluam, do të thotë kishte shumë shqiptar që erdhën nga Kosova atëherë, shumë nxënës shqiptar. Unë e dija kishte nevoja të mëdha për kthys. Unë e suedishtë nuk e njihja dhe mendoja që nuk do të mësoja kur, sepse mu më duke gju jo e lehtë. Mirë po e njihja deri diku në anglishtën, edhe me gju angleze filloja të përktheja. Përkthimin e bëja mënyrë vullnetare. Mirë po, fillova mas 2 muajve, fillova të punoj si mësuese gjuhës shqipe, si dhe asistente e një mësuesi e cili i kishte një klasë me nxënës shqiptar. Do të thotë, ajo ka qenë puna ime e parë. Puna ime e parë dhe puna ime e cila mbet një farënyre ajo punë një farënyre mi ka hapë rrugët edhe të karrierës time në Suedi. Dashuria e atyre nxënësve për gjuhën shqipe, ndjenjat të cilat lidheshin përmes përshkrueshin përmes asaj gjuhe, gëzimin që e kishin kur përdore ja jo, do të thotë ishte një ndjenjë jashtëzakonisht që nuk mund përshkruhet, mund të them, edhe ajo ka ndikuar që unë pastaj të mendoj mirë se çka do të bëj me të ardhmen time në Suedi, sepse ishte një thyrje aty, një thyrje, e ndrova vendin, e ndrova karrierën, e ndrova ambientin, e ndrova do të gjithë çka filloi prej fillimit. Po kalojmë në një temë krejt tjetër. Keni qenë të ftuar në endin e shkollës, Skolverket, institucionin më i lartë Po. në organizimin dhe hartimin e plan programeve dhe karikuelve shkollore në Suedi. Një ashtë i lo pak më shumë për mua dhe për publikun. Po, këtu dhe punën e parë që thash e mora si mësuese gjuhës shqipe, pastaj unë si gjeologe fillova t'i gjej ato rrugët e mia si gjeologe, do të thotë punsona këtu në Suedi si gjeologe. Mirë po, kjo përvoja ime me këta nxënës shqiptar me bëri që tërhiqem nga profesioni im të cilin e kisha gati, edhe pse lexova edhe këtu në Suedi, do të thotë lexova një kurs për akademik ndërkombëtar, me cilin edhe u arri ta të punsohem në një institucion këtu në Suedi, po kjo dashuria e madhe që kisha për këta nxënës shqiptar, për gjuhën shqipe, më shtyri të mendoj pak më tutje, edhe fillova, e ndrova vendbanimin, erdha në Linë Shopin, dhe këtu fillova të punoj me gjuhën shqipe me fëmijë të moshave të vogla. Gjatë asaj pune, erdha në kontakt me një laps përkthys, i cili quhet Penpal. Në kontakt me kitë lapsin përkthys, erdha në një konferencë, e cila u organizu në Stokholm, ishte konferencë e shumë gjysisë, dhe aty pata rastin me provu këtë lapsin përkthys, pastaj e blejtëm, ishim na një grupë kolegësh që kishim gjuhë të ndryshme amtare, e provum këtë lapsin përkthys, edhe në punën tonë do të thot me fëmijë, unë me fëmijë shqiptar, kurse kolegët e mia me fëmijë gjuhëve përkatëse. Edhe Skolverket e organizon të një ditë si një konferencë e cila ishte qëllimi për t'i frymzuar pedagogët e institucioneve parashkollore se si të punohet me shumëgjësi, sepse që kjo puna me shumëgjësi është në favor të zhvillimit gjuhëve të fëmijës, në zhvillimin intelektual të tyre. Edhe atëherë naftoj neve që të prezentojmë punën tonë, se çka kishim punu na me atë laps për këthys, a i quhet Penpal për ndryshe.
është interesant me spjegu këto, sepse në atë konferencë ishim ftuar nga 5 komuna atëherë, do të thotë komuna prej gjithë Suedisë. Mirë po, ne grupi nga Linë Shopingu kishim aq shumë për të prezentuar, sa që ata tjerë të tërheqen gjithë, edhe do të gjithë ditët e kishim vetëm ne që shkuam nga Linë Shopingu me prezentu këtë lapsin për këthys. Tjetra, diçka që ka është që ja vlen të përmendet këtu kur është në pyetje lapsi për kthys, është se në këtë rast unë bëja promovimin edhe gjuhës shqipe, sepse vetë prezentimi im ishte quhej faleminderit penpal, do të thotë në gjuhën shqipe faleminderit penpal. Dhe aty e vrejta se dhe nga publiku kishte shqiptar që kishin ardhur nga komunat ndryshme të Suedisë, edhe në sytë të tyre e kuptoi se që ato janë shqiptare. Pastaj masi u përfundoi do të thotë prezentimi im, ato erdhën edhe tregun interesim për këtë mjet me cilin bëhet promovimi i gjuhës shqipe në mënyra caktuara. Leximi i librave, pastaj përshëndetja, frazat ndryshme, fraza përshëndetëse, numrimi. Oh, këngë, kishte edhe Zërafet, këngë për shembull. Po. ke vënë gjuhën shqipe në platformën e programeve edukative dhe ke përkthyer e ke injituar 20 filma për fëmijë për radio edukative, arsimore të Suedisë. Pse nga 70.000 shqiptarë që ka Suedia u zgjodhe ti? Dhe si u zgjodhe në këtë projekt fiksik? Nga këta 70.000 shqiptar, besoj që shumë kush prej tyre do të zgjidhe, jo vetëm unë. Mirë po, unë këtë punën time që e bëj tash si eksperte ose si këshilltare e zhvillimit të shumëgjësisë të fëmijëve këtu në komunën e Linë Shopingut, krijon mundësi që të kem qasje në programe të ndryshme, në platforma të ndryshme, edhe në rast se dojmë të punojmë me një gjuhë, atëherë duhet të hulumtojmë se sa ka material në gjuhë caktuve. Unë e interesimin për gjuhën shqipe, për promovimin e saj, për ngritjen e statusit të saj, do të thotë punoj vazhdimisht. Edhe qëllimi është se aty ku mungon gjuha shqipe, unë e bëj një kërkesë, a ka mundësi edhe në gjuhën shqipe? Jam gjendje edhe do të thotë bashkëpunoj me juve që veç ta kem gjuhën shqipe, se është në interes të fëmijëve të cilët e kanë gjuhëmtare gjuhën shqipe. Dhe më thëmë me fjallë, Edhe një nga nuk jeni se kemi fitu këtë projekt me NGOC. Në Suedi nuk fitohen me... Ka rast ndoshta që fitohen disa projekte me kontakte, mirë po asë njëherë në mungesë kompetencave dhe përmes se njëhesht me diken. Mirë po këtu, kom kërku që nga... Une e kom hulumtu që nuk kishte programe në gjuhën Shqipe, kishte programe në gjuhë të tjera, edhe une kërkova prej tyre që a ka mundësi ti bëjmë ato disa programe dhe në gjuhën Shqipe. Më thanë që nuk kemi planë një herë. Mirë po prapune, mas 6 muajve, prapju dërgova një mail. A ka mundësi se mungojnë gjuhën Shqipe? Do të thot isha këngullë se duhet jenë, sepse kishte në disa gjuhë kurse gjuhën Shqipe mungon të aty. Do të thënë, Mas gjithë ky hulumtim ditesh. të ka zgjedhur në këtë profesionalisht. Po. Pas 2 viteve përpjekje, ma në fond mora një mail. A ki mundësi të na ndihmosh, të bashkëpunosh me neve, se i kemi në plan të përkthejmë 20 filma në gjuhën shqipe. Edhe, a pajtohesh me këtë shumë tollave? Unë asë që e kum pa shumën, më ka interesu, për mu ka qenë më rëndësi që e kum arritë që ajo të jetë në gjuhën shqipe, që të kemë programe edhe në gjuhën tonë. Për fëmijët tanë, Ku mund edhe me i gjetë pranova tonë fëmija shumë. këto përkthime, Zerahet?
Fëmijët mund t'i gjenë këto përkthime në yr.se, do të thotë ose yrplay.se. Do të thotë vetëm e shkruan, kërkon pinot për shembull, albanska edhe ato dalin. Mirë, po çka e kam kuptuar se këto programe janë vetëm për fëmijët tanë të cilët jetojnë këtu në Suedi. Nuk kanë që asje fëmijët të cilët janë jashtë Suedis, fëmijët shqiptarë që janë jashtë Suedis. Do më thënë, duhet jenë me numër personal? Po, nuk e di qysh është kjo puna e kjo shpërndarje se këtyre programeve, mirë po e kanë do të të kufizume vetëm brenda kufijuet Suedis shfaqen ato programe, jo jashtë. Ose si pas IP-s. Po, tani sigurisht. Duke i përkthy edhe 8 libra të cilët do të lexohen në programin për fëmijë në gjuhën shqipe. Për të njëjtin program, na shpjego pak më shumë. I njëjti program është, mirë po ato librat e para, ato filmat e parë që i kom përkthy, janë filmat e bazuara në libra për fëmijë të moshave më të ulta, deri në moshën 3 vjetë. Kurse tash këto 8 libra tjera që jam duke i përkthyer, që i kom përkthyer vërtet, po janë në realizim e sipër, këto janë për mosha pak më të mëdha. Deri mund të përdoret do të thotë mosha deri në 8 vjet, për fëmijë deri në 8 vjet ose ndoshta edhe më shumë varet edhe niveli i gjuhës deri ku është. Mirë po besoj që këto janë në shërbim të fëmijëve të cilët kanë gjuhëmtare gjuhën shqipe dhe josht në dobi të tyre t'i dëgjojnë ato përmes cilave mund t'a zhvillojnë gjuhën. Edhe une që e cekem edhe maherët, unë kom baruar fakultetin në Kosovë edhe këtu në Suedi po ashtu. Mirë po, kjo përkthimi është një artë në veti edhe une, edhe pse moshat e vogla, gjuha dhe të thot ka qenë natë nivel për moshat të ulta, edhe une dhe të thot kom su diçka për gjuhë në gjatë përkthimit të atyre librave, të atyre filmave. Kështu që une mendoj që ajo është ndobi edhe të prindve, jo vetëm të fëmijëve, po dhe prindverve të tyre. Tash këto filmat që janë bë në Suedi, do të thotë 20 filmat, jemi në kontakt përmes një projekti tjetër, i cili projektin e librit që ta tregova më herët që jemi duke realizuar bashkëpunim me ambasadën e Suedisë në Kosovë, jemi në kontakt me një shtëpi botuese në Kosovë, edhe ta marrim drejtën e përkthimit dhe do t'i realizojmë edhe 20 libra do të thotë në gjuhën shqipe me temën e Pinos. Si Pino, Suksese. Pinoja do të jetë si karakter. Faleminderit shumë. Kështu që këto libra, këto përkthime, po shpresoj që do të jenë edhe në duar të fëmijëve dhe të prindërve, edhe në Kosovë, Shqipëri apo kudo tjetër që ka shqiptar, dhe janë të interesuar që ta kenë gjuhën e shkruar edhe për fëmijët e vegjël, e cila fatkeqësisht në kulturën tonë mungon. Sigurisht ishim gjithë njëjtë. Po kalojmë këtë me një etapë tjetër. Kemi mësuar enciklopedin nacionale të Suedis kur bëj fjallë për shenëtore në Nëna Tereza. Nuk shkruaj të ishte shqiptare. Me reagimin tëndë është bërë ndryshimi. Si unë juftohë për këtë mangësi dhe si a dole të këthesh realitetin e gongje bëgjëgjivu të kësë e dezët? Kjo ka qenë rastësi. Tregova ma heret se puna ime, përmes punës time, kam qasim platformat të ndryshme, njëra prej tyre është edhe enciklopedia shtetërore e Suedisë. Behej shenjtërimi i Nënës Terezë në vitin 2016, në vjeshtë, në shtator më duket, apo saksisht data nuk më kujtohet, mirë po e di që reagimi im ka qenë shtator, edhe
shkruaj në enciklopedi në natë Mother Teresa, do të thotë në suedisht. Edhe thashtë thotë shoh se çka shkruajnë suedezët për nënën Teresa, si e njohin atë. Edhe thuhej që nëna Teresa e lindur në Shkupin Turk të atëhershëm, është nun katolike indiane, krishtere, mirë po absolutisht mungojnë të fjallë, asku nuk ishte fjallar shqiptare. Edhe e ledzoj une, ku, cilit burim ju kanë referu këta, që me ditë paka shumë se ku i kanë marrë prej ku i kanë gjirë ato dhana. Edhe sho ishte një sping. Unë e marrë dhe hulumtoj, kush është ai Spink dhe çka ka shkruar ai për nënën Terezë. Edhe gjej shumë fakte, cilat edhe unë u njoftova, dhe të thotë, duke lexuar atë, u njoftova edhe më tepër për nënën Terezë, për prejardhjen e saj, për familjen e saj, që më do, du, ishte shumë interesante. Edhe prej ati libri, sepse a ishte i besushëm, dhe të tëtë enciklopedia e kishte si burim besushëm ata, edhe unë u dashke për mi binda ta që në Nateriz është shqiptare, u dashke më nisë nga një burim i besushëm, dhe murat njëti burim. Edhe i rendita, në Nateriz është shqiptare, ka këtë emën, Gonxhe Bojagjiu, Gonxhe, mbi emrin Bojagjiu, ja spjegova qka do të thot ajo, qka do të thot kjo, i tregova pse për familjen e saj, qysh ka dek, qysh është helmu baba i saj, për qka është helmu, do të thot për një farmyre i binda, që nëna Tereza është shqiptare, në bazë të atyndre e burimeve, edhe e dërgoj. Kur e dërgoj, atëherë del pas një kohë që ta shkruan që edhe është edhe shqiptare. Lungë gjatë. Një pikë në ocean, një pikë në ocean, mendoj, që e kumbo. Mirë po, Nana Tereza është personazh shumë i rëndësishëm i kombit tonë, edhe ata duhet me, ajo duhet me mu prezentu si shqiptare, ku do qoftë. Nëse është E vendoj që personazh aty i na, madh për po, gjithë botën, patjetër që për neve është edhe më i madh. po, pa tjetër, po, e ajo shumë e rëndësishme për neve, ajo e identifikon kombin shqiptar një farë Gjithsesi. mënyre. Për mesaj është njëhet edhe kombi, kombi shqiptar. Ka plot që njëhen, nëse i thuj jam shqiptar, e thot, po, bazë në nësteriz, dhe thot, njëhet se kush janë shqiptarët. Zërafet, ti ishe iniciuese e Fondacionit Albane në Suedi dhe njëkohësisht u zgjedh edhe kryetare e këtij fondacioni. Çfarë ka të bëjë ky fondacion? Dhe çka e dallon këtë fondacion nga agrupacione të tjera apo se organizata të tjera? Diaspora ka pas rol kyç gjithherë në proceset e zhvillimit të shqiptarizmës, e zhvillimit edhe ju ka përgjigj, do të thotë gjithherë atëdhejut, edhe ka rol të rëndësishëm në zhvillimin si të kulturës, si të identitetit shqiptar, si po filloj që nga rilindaset, ndoshta edhe ma herët. Edhe mendoj që është përgjegjësia jona, po ashtu që ti përgjigjemi atëdhejo, ti përgjigjemi vendeve tona sa herë që të është nevoja. Une, para se mu formu Fondacioni Albana, kom qenë bashkëpunuse e organizatave edhe tjera, mirë po kjo Fondacioni Albana është një organizat e cila i ofron shqiptarët, i fton për bashkëpunim shqiptarët, pavarësisht se çfarë prejardhje kanë, ku jetojnë,
dhe kush janë. Do të thotë, është një organizat e cila shtrihet, po thuaj që organizat shqiptare, e cila shtrihet në gjithë globin. Në mesin e ka arë një, ne kemi qenë një grup nga Suedia, cilët ju kemi përgjigjë kësaj iniciative të formimit të fondacionit Albana, dhe e mira e këti fondacioni është që ne jemi të shpërndarë në gjithë Suedin dhe kemi, është e formuar, do të thotë, këshilli është i formuar prej njerëzve që vinë nga vende të ndryshme shqiptare, si nga Shqipëria, Kosova, Macedonia, Preshejva, Malizi, nuk e dija kemi dikon ende, sepse tash për tash jemi në legalizimin e kësaj organizate dhe nuk kemi shku shumë larg. Do të thotë jemi në fazën fillestare të saj. Po në Suedi, kushtrihet, është komunale apo është e shtrirë në gjithë Suedinë? E thash ma herët që kjo është e shtrirë në gjithë Suedin dhe i fton të gjithë shqiptarët për bashkëpunim që ti bashkangjiten kësaj. Edhe arsyja pse ne e kemi inicu dhe e kemi formu fundacionin Albana edhe në Suedi ka qenë rjedzimi i shqiptarëve në Suedi, qëllimi i fondacionit Albana e cila e ka qendrën në Shqipëri, është rjedzimi i shqiptarve anë e këndë botës, si dhe ne si dig këtu në Suedi do të të bëjmë një gjetë të tilë, dhe programi i fondacionit Albana ka qenë pak ma i veçantë, sepse krijon kushtet e favorshme për përfshirjen e diasporës në zhvillimet si shoqërore, si politike edhe në vendet shqiptare, në shtetet shqiptare. The që qendrën e kanë në Shqipëri, në Tiranë. Por po. Unë më duket që kam lexuar që kryetaria e fondacionit është nga Prishtina. Po, kryetaria e fondacionit është nga Prishtina, Përveza Abrashi, dhe ashtu si që thash që në Suedi kemi përfshirje të shqiptarve me përjardje nga vendet të ndryshme shqiptare, po ashtu edhe Fondacioni Albana në Shqipëri është dhe thëtë ka mbledhur shqiptar nga të gjitha trojet shqiptare. Seline ka në Tiranë, mirë po ajo Seli është përbërë prej njerëzve nga teritorit të ndryshme shqiptare. Dhe kryetarja e Fondacionit Albana është nga Prishtina. Për ndryshe, Fondacioni Albana i ka dhe dhe i këtira, si që janë në Zvicër, pastaj në Itali, në Macedoninë Veriore, e kështu vëradhë, dhe të të është në Angli, po ashtu, në disa shtete, edhe në Amerikë, dhe të të është në shtrirje e sipër në gjithandej, në gjithë rruzullën të toksor, ku ka shqiptarë. Dhe e mira e kësaj, këti fondacioni, është që ka karakter unifikus dhe i favorizon shqiptarët, bënë përpjekje për vendisimin e shqiptarve që se si ta ndihmojmë njëri tjetrin, ta afrojmë njëri tjetrin dhe të gjithë bashkë të punojmë për interesat shqiptare. Pasi që jemi të diaspora, unë kam një pyetje drejt për drejt për ty, sepse ju keni punuar në Ministrinë e Diasporës. Në cilin vit keni punuar? Dhe cili është roli juaj në këtë punë? Unë kam punu në Ministrinë e Diasporës, kam qenë zyrtare e lartë në përzhvillimin e gjuhës të mësimit plotësues, do të thotë, në diasporë.
Në atë kohë unë kam qenë, nuk ka qenë shumë kohë e gjatë, gjatë një vere kam punu atje dhe aty kam bërë pritjen e nxënësve dhe mësuesve të tyre nga vende të ndryshme. Kemi organizuar ekskursione, pastaj kemi takuar personalitete të ndryshme dhe ndërkohë roli im ka qenë edhe si përfaqësuese e Ministrisë së Diasporës të prononcuam para mediave. Ka qenë një përvojë shumë interesante, shumë e mirë, edhe aty e kum pa se sa shumë bën shteti i Kosovës për fëmijët tonë, për njerëzit tonë. Mirë po sikur është një shkputje komunikimit, sikur nuk dihet as çka bojnë ata edhe as cilat nevoja i ka diaspora. Unë mendoj që unë si pjestare diasporës në ministri kom pas një rol shumë të rëndësishëm, sepse sa do pak kjo lidhje mes diasporës dhe ministrisë ka ndiku që të forcohet pak më tepër në bazë të përvojës time edhe duke i pa nevojat e fëmijëve shqiptar që janë jashtë vendeve shqiptare për shembull. Kështu që është një staf shumë mirë i organizuar, shumë kompetent. Bajnë do të më të mirën për fëmijët të cilët vijnë nga jashtë. Kom marrë pjesë, kom bashkë, unë edhe pse nuk kom punu, pastaj shkëputa për punën nga Ministria e Diasporës, kom qenë bashkëpunuse, kom qenë bashkëpunëtore tyre, dhe kemi shku shumë herë në ekskurzione, dhe të thot me ta, i kemi vizitu aty, edhe kemi ba edhe këmbimin e materialeve, projekteve të ndryshme. Ju jeni edhe bashkëpunëtore organizatës Grimin, pjesëmarrëse e konferencës Diaspora Flet. Në bashkëpunim me Grimin keni hartuar strategjinë e diasporës. Për çfarë strategjie saktësisht bëhet fjalë? Në vitin 2018, Gërbin, ne kemi pas grupe punuese, në organizata Gërbin ka organizu grupe punuese përmes takimeve digitale, do të thotë para 2 viteve, dhe aty e kemi ardhë, kemi bashkëpunu, e kemi bërë një platformë për bashkët, dhe kemi lutu për në Kosovë dhe kemi punu për strategjinë e diasporës, strategji e cila bën që e faktorizon rolin e diasporës në vendet përkatëse. Dhe edhe aty kemi punu me grupet ndryshme, ka qenë grupi që ka punu me çështje ekonomike, çështje politike dhe çështje arsimore. Kemi qenë pjesëtar nga vendet ndryshme të botës dhe kemi punu për shembull se drejtën tonë që të votojmë nga jashtë edhe u realizua ajo për shembull herën e fundit na kishim mundësi të votojmë edhe nga jashtë. Pastaj çështjen e investimeve, çështjen e arsimit për shembull se si ti organizojmë platforma që fëmijët tonë të majnë, të kinë gjuhën Shqipe, të mësojnë gjuhën Shqipe. Tani jeni në një projekt i cili quhet Library Project. Cili është roli juaj në këtë projekt dhe çfarë përbën ky projekt? Po, e thash edhe ma herët pak e përmenda që ky projekt është, nuk është moti që jëmë kyç këto, mirë po, roli im në këtë projekt do të jetë, projekti ekziston që 2 vite, kanë punu një grupi të rinjeve të cilët vullnetarisht e kanë nisë projektin, vetëm me qëllim që ta ngrisin cilësin e arsimit në Kosovë, do të të kanë fillu me hapa dvegjel, mirë po tash është rritë, dhe punojnë me 20 shkolla. Qëllimi është që të bëhet që
fuqizohet rëndësia e leximit të librave. Roli im në këtë projekt është që në mënyrë teorike, do të thotë, në mënyrë shkencore, të nxjerr argumentet se çka është e mirë, çka sjell të mira për shembull leximi i librave. Ne gjithë e dimë që të lexojmë është mirë, po për çka është mirë? E do të thotë, në bazë shkencës, unë do t'i mbledh disa fakte dhe do t'i bashkangjesh këti projekti. Dhe eventualisht, ndoshta, ta shteshojmë se si po zhvillohet gjendja me pandemin, mirë po planet kanë qenë që të shkoj atje dhe ta mbaj një ligjerat se sa e rëndësishme është zhvillimi i gjuhës, sa e rëndësishme është leximi i librave për zhvillimin e gjuhës. E, gjuha sot për sot është arma kryesore. Përmes gjuhës do të thotë ti bën negociata, argumenton, tregon, po du më thanë që është kryesore. Këtu thuhet sprukët ermakt, do të thotë gjuha është fuqi, apo si ta përkthej, ma përshtatshëm. Po du më thonë që po. Vazhdo, nëse ki me thonë diçka më shumë, vazhdo sepse jemi në ka fundi e emisionit. Po, mire, flasim hera tjera, nëse për këtë projekt mund të flasim edhe ma tutje, mirë po... Pa tjetër, pasi që është në ardhje, besoj që do e përcjellim hapas hapi. Po. Nga që jemi në fund të emisionit, mendimi juaj për radio televizionin e parë dhe të vetëm shqiptar në Suedi? Mendimi im është, unë e vlerësoj shumë iniciativën tuaj, punën tuaj, programet e juaja. Mendoj që ka nevojë për pak edhe pak më tepër nuancat programeve në televizionin tuaj. Besoj që jeni zhvilluar me kohën jashtëzakonisht shpejt dhe mirë, i përcjelli këto intervistat, i përcjelli me vëmendje programet e juve, i përcjelli ju jepni një hapësirë të konsiderueshme edhe fëmijëve, edhe pse televizioni i ri do të thotë fëmijët e kanë një hapësirë caktuar, mirë po, nuk do të thotë që është e mjaftueshme, besoj që ka nevojë pak më tepër, sepse programi jo vetë e ka funksionin informus, po e ka edhe funksionin edukativ, mirë po, mbi gjitha ka funksion në mësimin e gjuhës shqipje dhe në zhvillimin e identitetit të fëmijëve tanë, dhe ju si televizion, me siguri që ka dhe kanale tjera, ka programin në gjuhën shqipe, mirë po, pasi që ky televizion është në Suedi, mendoj që ju i dini mas miri nevoja të fëmijëve këtu dhe cilat programe janë të nevojshme për ta. Për shembull, këngë për fëmijë të cilat janë shumë zakon, ishka një diçka e mirë për shembull me realizu. Për ndryshe, ju përgëzoj për punën që e bëni, jam kam përshtypje shumë të mira për programet e juaja, sepse për një kohë kaq shkurt edhe keni arrit kaq cilësi të lartë sa që është e pa imagjinueshme, me të vërtetë. Ju përgëzoj për punën që bëni. Shumë faleminderit edhe për lavdatat edhe për këshillat. Këshillat e miqve janë arsye për me hecë në ema gjatë. Mirë po, unë kisha më bërë një thirrje publike të gjithë shqiptarët që jetojnë në Suedi dhe që mendojnë që mundën me dhënë fryt për televizionin, po flasë me prezencën e tyre, ose duke e dhënë angazhimin e tyre për të ngritë akoma më shumë këtë televizion, sepse vërtet këtë televizion ka nevojë për të ndryshëm, për njerëz të ndryshëm. Atëherë, zona Zirafete, cili është mesazhi juaj për teleshikuesit tanë? Mesazhi im
për teleshikuesit, për prindrit që jetojnë jashtë trojeve shqiptare, kam një mesazh për ta, që ta përcjellin gjuhën shqipe të fëmijët e tyre. Pasuria më e madhe që mund ta lejnë për fëmijët e tyre është gjuha shqipe. Mos mendojnë për gjëra materiale, le të mendojnë për gjuhën shqipe, sepse kjo ju sjell e zhvillon trurin e fëmijëve, ju sjell mundësi të reja, do të thotë sa më shumë gjuhë që ke, aq mundësi më të mëdha ki, secili nesër ka dëshirë ndoshta që fëmiu i tij ta ketë mundësinë të bëhet ambasador në Kosovë ose në Shqipëri ose në Maqedoninë Veriore ose në Malzi. E po du më thanë që në qoftë se një gjuhën është një mundësi edhe me e mirë. Pastaj, në qoftë se ne e njohim gjuhën, ne që kemi artë rritur në Suedi e njohim gjuhën, e njohim gjuhën Shqipe, po e njohim edhe gjuhën Suedeze. Kur të plakemi, ne do t'i kthehem gjuhës të parë, i kthehemi gjuhës Shqipe, këtë shkenca e ka vërtetu. Dhe nëse fëmijët ta nuk e flasin gjuhën Shqipe, atëherë komunikimin me zgjeneratave ndërprehet. Ne nuk do t'jemi në gjendje më bisedojmë me fëmijët tanë. Kështu që gjuha Shqipe më përcjell ndër breza është shumë e rëndësishme edhe për neve si prindë, po edhe për fëmijët tanë, për identitetin e tyre, për zhvillimin e tyre. Ky është mesazhi im kryesor, për të Kjo është cilin, një pasuri e madhe, Alis. sikur të din prindrit se çfarë vlera ka njohja e gjuhës amtare, që sa dobi ju sjell fëmijëve të tyre, jo më sigur që shumë çka do të lindin anash dhe do t'i përvisheshin që ta më, që të, më, që fëmijët e tyre ta mësojnë gjuhën shqipe. Kurse mesazhin tjetër për shqiptar kudo që janë, e kam që ta duan vetveten, të jenë krenar që janë shqiptar dhe ta duan kombin shqiptar. Duke dashur ne vetveten, të tjerët na duan më shumë. Zona Gjafete, falendet që ishim me ne. Falendet që ndatë kohën tuaj të çmuar për të rishikuesit tanë. Ne këtu pëndami bashkë. Faleminderit juve, faleminderit për mundësinë që ma dhatë, për hapësirën që ma dhatë në televizionin tuaj. Shpresoj që do të jemi në kontakt, sepse kemi disa projekte në vazhdim bashkë. Televizioni s'është i juni, është i të gjithëve. Faleminderit shumë, faleminderit bashkim, suksese televizionit. Pra, shikues të nderuar, këtu ndami bashkë, natën e mirë dhe miru të takofshim të premten tjetër.